Fshati Zhelin, Pallatic, Uzurmish, Trebosh, tashmë mund të kyçen në ujësillësinë e ri regionale dhe do të kenë ujë të pishëm. Kjo është vetëm faza e parë. Ndërsa më pas në këtë ujësillës do të mund të kyçen edhe fshatra të tjerë. Ky projekt financohet nga Banka Botërore për Zhvillim dhe kap vlerën prej 41 milion denarëve, ndërsa Komuna e Zhelinës kofinancon me 8 milion denar. Ky projekt është realizuar përmes Ministrisë së Transportit dhe Lidhjeve dhe ne si Komuna e Zhelinës sot i pranojmë qelsat e këti rezervuari që normalisht për ne është një arritur e madhe. Ajo që neve në akzonë është edhe fshati Zhelin që ka pasur një problem të kamoqë me ujin e pishëm, do të furnizohet më njëherë me këtë ujësjellës dhe ki problem më do të zgjidhet njëherë e për gjithmonë. Bisedohet për 60 litra në sekundë ujë që është i mjaftueshëm për krejt banorët e komunës Zhelinës. Unë jam i gëzuar që sot promovojmë dhe hapim një projekt gigant të madh, ku normalisht besoj se edhe banorët do të jenë të gëzuar pasi është një mungesë e kahmoqme e ujit pishëm. Nga Ministria e Transportit dhe Lidhjeve, thonë se me këtë, zgjidhet problemi ujit të pishëm për shumë banor. Projektot e realiziran preku zajm od Evropskat Investiciona Banka. Me këtë projekt kapital do të zgjidhet furnizimi me ujit të pishëm për komunën e Zhelinës dhe fshatrat për rreth, në fazën e parë do të jetë fshati Zhelin, do më thënë është ndërtuar rezervuar me 2.000 litra ujë në sekundë. Pompat janë të financuara nga Banka Botërore me bashkëpunim të përbashkët dhe janë të lëshuara në funksion dhe mund të funksionoj i gjithë sistemi. Tha Slobodan Kaspirvska nga Ministria për Transport. Pritet që në këtë ujësjellës regional të kyçen edhe vendbanimet e tjera që nuk janë pjesë e komunës së Zhelinës.